Ja më e keqe që mund t'i bëj, nuk është puna shumë tek përmendimin tim, ose varet pastaj. Vaje mund të jetë për shumë edhe te se shumë njerëz mund ta kenë shumë të rëndësishme pjesën e seksit. Po unë mendoj që është shumë pjesa tek puna, e kupton? Ka shumë për shumë familje që janë shumë ekstreme, pra, ndaj mive të vetë, po, do, s'kan informacion, ose qoftë edhe partnerët, për shembull, edhe nuk i lejojnë të ndjekin atë karrierë që këto vajza për shembull dëshirojnë të ndjekin në jetë. Kupton vetëm sepse thon, jo, mos bëj atë gjë, mos puno, për shembull, ezëm marrim një shembull kot në televizion, mos u bëj këngëtare, aktore, prezantuese, etj. Oh, sepse tani kjo është profesionet më të dashura. Po, më të dashura, por nuk i bëjnë për shkak sepse dikush vetë i ndërpret, për shkak se thotë që femra do të rinë në shtëpi, kështu unë mendoj që kjo është dëmi më i madh, si shkatron komplet jetën. Janë të gjitha të lidhura bashkë, nuk mendoj që mund t'i shkëpusësh. Okay. Kjo është dëmi më i madh dhe të tjerët janë. Unë mendoj që ky është dëmi më i madh, se si sa e punës kur dikon këtë punë. Po, mendon gabim. Nuk e ke argumentuar mirë. Në rregull. Janë të gjitha bashkë. Mungesa informacionit, mungesa e njohurive bazike se çfarë ndodh me trupin tënd. Mungesa informacionit është pjesa e parë, kupton? Domethënë, mes pjesës së parë. Po, kjo që thua ti është mungesa informacioni përsëri, ose ti e shkon me epitet tjetër. Por si do shkoj ajo thot të punoj, thot atje thot nuk do të punoj, thot ajo. Është e patriarkatit pra. Po pra, këtë po them unë që domethënë ky është efekti më negativ mendoj unë, se pjesa e nuk mendoj, efekti më negativ mendoj që është dhuna dhe ignoranca. Dhe mungesa e vetdijes. Për shembull, pse dikush për shembull që mund të bëjë independente, e them, do bëjë independente, një gocë do bëjë tras gocë se lejohet, si tras gocë vetëm femër nuk do ta them. Çupën. Ha, okay. Dhe kjo për shembull do fillonte një punë shumë të mirë, e them, dhe vetëm për shkak se mund të ketë ose partneri shumë ndrydhur ose familja shumë ndrydhur mendërisht, pra, klas, dhe nuk e lejojnë që ket një karrierë ku ajo do bëj shumë lek në jetë, e ke parasysh do jetë shumë e suksesshme dhe independente. Nuk është shkatrimi i jetës së dikujt kështu ose ta martojmë me zor me dikën, nuk është mendon që është. Po, mendoj që është porno barmisi kjo martesa. Tash, të kalojmë çik të pjesat më fani, të kalojmë çik të pjesat që jam. Kalojmë, po nga ana tjetër dua të them edhe një diçka, që dua të jetë një mesazh për vajzat dhe për gratë. Shpesh herë në tabu. Kam dhënë një mesazh tash. Më kërkojnë ndihmë. Si t'ia bëj për këtë, si t'ia bëj për atë, të lutem, më ndihmo te kjo. Tani është mirë që secila nga ne po? Të luftoj edhe për veten e vet. Pra, njerëzit e fortë luftojnë për veten, ata që janë më të fortë luftojnë për ata që janë më të dobët. Por duhet një lloj solidarizimi dhe një lloj linkimi midis vajzave dhe grave dhe të fillojnë të luftojnë. Nuk mundet njëra të luftojë për të gjitha. Duhet që secila të bëj punën e vet. Mesazh, do të jap një mesazh kush kamera, po nuk ka nevojë. Unë do të jap një mesazh, domethënë. Ti jap edhe një mesazh apo vetëm ti? Ti do të jap 3-5. Domethënë, këtë emisioni ju. Unë mendoj kështu që njerëzit e tjerë shkojnë deri aty ku i lejoni ju, e kupton? Për shembull varet. Është e vërtetë. Është e vërtetë domethënë. Po, unë mendoj që në shumë raste është. Shkojnë, pra ata e kontrollojnë, e shtrëngojnë, e dhunojnë. Sepse burri dhe gruaja janë komplementar dhe ti nuk mund të gjykosh vetëm një gjini. Se duke qenë komplementar dhe duke qenë gjithmonë në bashkëpunim, përgjithësit i kanë të dyja. Për shembull mund ta shohim kështu. Po janë një martesë, ndahen dy veta, i kujt është faji? Është gjithmonë të dyve. Nuk e kam këtu, nuk e kam të ndarja. E kam te pjesa ku dikush është shtrëngon edhe i thotë po kushte. I thotë 1 2 3, ti s'do dalësh, do dalësh vetëm kur të them unë, 1, do bësh të, pra okay, ta heqim këtë pjesën në midis mashkullit dhe femrës. Ta vëmë te familja më tepër, që nuk e lejojnë për shembull të ndjekë ëndrat e vet atyre etj. Kam fajtë dyja palët. Ajo fala që është pasive dhe që nuk rebelohet dhe fala që është dhe pala që është tepër aktive dhe që është ignorante. Po, po unë këtë po them, për këtë fjalë palën pasive, po them që ata prindrit e vet për shkakun shkojnë deri aty. Po gjykon dy herë atë palën, sepse ajo dhunohet nga prindrit dhe gjykohet edhe nga aty që s'ka forcë mjaftueshëm. Ndërkohë gjykimi duhet të jetë njësoj për të dyja palët. Po jap forcë, po i them reago. Jo, kjo nuk është mënyra e duhur për dhënë forcë. Si duhet të japim forcë? Ti nuk mund ta japësh forcën duke nxitur me dhunë. Duhet i bësh të tjerët të besojnë te vetja. Pra ne duhet të merremi më tepër me prindrit sesa me. Jo, ne duhet të merremi me të gjithë njëkohësisht, sepse ti problemin e dhunës e ke problem kulturor, ose problemin e patriarkatit e ke problem kulturor, nuk e ke problem social, dhe nuk mund presësh që ndihma apo solidarizimi të vi vetëm nga një burim, duhet vi nga shumë burime. Se po dalim komplet për shkakun nga pyetësori, po. Po çfarë bëjmë? Ti kjo është gjë, po pra, është shumë gjë e bukur, jo, shumë gjë e bukur dalim. Për shembull ka shumë njerëz, për shembull që na ankuar në redaksin ton, kanë thënë ore, po tash se dini që kanë ndryshuar, tash po dhunohen meshkuj, po na rrajnë gratë ata tash. Janë raste sporadike. Mua më kanë thënë që ka filluar në masë. Ti e ke të vërtetuar? Nga disa që kam njohur unë, po. Janë raste sporadike. Madje edhe pllëm kështu në sy publik. Imagjino, nuk ka as në publik, për shembull, nuk arrin të bëhen as statistika për dhunën ndaj burrave në Shqipëri. Kërkoni statistikat.
52.6. Kan krenarit nuk... madhe, nuk thot që më rrev gruaja i, po e rrap, i rrap, i rrap, nuk flitet. Ka diferencë me disë argumente dhe opinionit. Argument 56.2% e grave në Shqipëri rrihen. Nuk ka statistika për burrat. Më shumë, një grua mbi dy, një mbi dy. Po, gjysmë e grave. Duhet bërë edhe një për burrat, pra, atëherë. Me që na kanë shkruar shumë njerëz, jo, të me që dola paga nga kjo tema. Ka shumë njerëz që na kanë shkruar tek redaksioni. Burrat nuk arrin të bëjnë statistikë. Po për këto, thaj, të lutem anonim. Ta nuk do i nxjerrim. Dhunat e burrave ekziston, por dhunat e burrave ekziston midis llojit. Jo, midis llojit, pra burrat që dhunojnë burrat dhe jo për arsye. Jo, gratë me gratë, ku ishte ti pse u na ka shkuar dhe nuk keni statistikë, ndjen keq. Duhet dalin statistikë. Keni as statistikë. Atëre, jo, nuk keni. Ne nuk keni as statistikë. Bash keni bash, po në këtë rast ju nuk keni as statistikë. Nuk kam meshkuj femra, mos të ndajmë. Ka vajza dhe gra, ka djem dhe burra. Mirë, meshkuj femra, okay, po okay, vajza dhe mos të bëjmë çfarë vajza. Po, ka vagina dhe penisa, of course që ka. Mirë, okay, po mos të bëjmë kështu që janë vetëm penisat kundra vagina. Jo, nuk kemi kundra, por në këtë rast nuk keni as pjesë statistikës, ne po flasim për dhunën. Po s'është bërë një statistikë për dhunën, për burrat, po mirë. Sepse nuk ekziston si fenomen, prandaj. Nështë se pranojnë më keqë se sa që se pranojnë. Se dhe ka fëma që se pranojnë. Nëse ju me ju rahin, nuk po them që nuk do luftoj për ju, që ju e mos ju rahin më. Por ju duhet të bëjë një pjesë një statistike që ne të fillojmë edhe të lëvizim edhe për ju dhe të solidarizojmë. Një që po themë që ka qënë të pjesë stafit ton, ka ardhë një ditë me hitë nxirë. Edhe nuk e tregon të pse. Pasaj më vonë doli që atyre ju të gjithë bashkarisht duhet të solidarizojni me djemë të stafit tuaj. S'është puna aty, ja me i tek person, ka qënë e s'punon me neve, se tha nuk je një lartësi me dhjurë. E që e dhunë? Ja, bëjmë shaka, për të punon me, se pasaj thonë që ata stafja atyre i rafin gratë, pëse duke që më keqë.